Për fund, po ekspozojmë dezinformata dhe manipulimet të përfaqësuesve të partisë Majta, njohur ndryshe si Levica, për futje të dy gjuhësisë në ekonomi. Disa portale transmetuan Facebook statusin e sekretares së të Majtës, Jovana Mojsoska, e cila pohon se ligji për konsumator është kontrabanduar pa hapur diskutim publik. Portalet në titull pohojnë se kjo është shkelje e gjuhës maqedonase, ndonse kjo nuk është shkruar në statusin e Mojsoskës. Më shumë portale transmetuan edhe statusin në Facebook të deputetit të së Majtës, Borislav Kërmov, nga data 7 dhjetor 2022, i cili pohon. Ndërsa Aliu Navalvit flamurin Maqedonas që të gëlltisim më lehtë hapjen e kushtetutës, BDI po fut dy gjuhësi jo kushtetuese në ekonomi. Dhe tani edhe një dyqan në Berova po Strumit do të duhet të jetë dy gjuhësh ose do të gjobitet. Mirë po pretendimet e Kërmovit janë manipuluese sepse sugjerojnë që ligji për konsumatorët fut dy gjuhësi në komunikimin gojor në ekonomi dhe në dyqane, si dhe më gjërë në ekonomi. Gjë që nuk është e vërtet. Ligji parashikon që informacionet për produktet dhe dokumentet duhet të jenë edhe në gjuhën që flasin së paku 20% e qytetarve në teritorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe alfabetin e saj. Gjë që nuk përjashton mundësinë e përdorimit të njëkohshëm edhe të gjuhëve të tjera, si dhe shenjave apo piktogrameve që kuptohen lehtësisht nga konsumatori. Gjithashtu, është e pasaktë se ligji është kontrabanduar pa hapur diskutim publik. Seancat e kuvendit transmetohen publikisht dhe më 2 nëntor 2022 ka pasur debat për ligjin për konsumator, në të cilin deputetët e së Majtës nuk kanë marrë fjalën. Dhe kur është votuar ligji më 3 nëntor 2022, 61 deputet votuan pro dhe asnjë nuk ka qenë kundër apo nuk ka abstenuar, edhe pse deputet të së Majtës ishin regjistruar si të pranishëm. Gjithashtu nuk është e vërtetë se ligji është inkuadruar nga BDI-ja. Për ligjin votuan edhe deputetët nga Alianca për Shqiptarët, Alternativa, PDSH-ja, Partisë Demokratike të Turqëve të Maqedonisë, Partisë Serbe të Maqedonisë, LSDM-s, PLD, NSDP, DOM, Lidhjes Demokratike, Partisë Pensionistëve, VMRO, Partisë Popullore dhe deputet të pavarur. Edhe para ligjit, shumica e deklaratave dhe udhëzimeve të produkteve publikoheshin në shumë gjuhë. Është në interes të prodhuesve dhe tregtarve, si dhe edhe të konsumatorve, që informacioni i produktit të jetë i disponueshëm në sa më shumë gjuhë. Edhe pas këtij ligji, askush nuk i pengon prodhuesit që t'i informojnë konsumatorët në të gjitha gjuhët që përdoren në vend, si dhe në gjuhë tjera, jo vetëm në dy gjuhë, maqedonisht dhe shqip. Prandaj pretendimet se ligji për konsumatorët e fut dy gjuhësinë në ekonomi, i vlerësojmë si manipulime dhe spine, të cilat mund të nxisin një tolerancë ndërrjetnike dhe të dëmtojnë marrëdhëniet ndërrjetnike.